Dy mendime të ndryshme mes kryetarit aktual dhe ish kryetarit shkaktuan përçarje, zënka verbale, kërcënime e deri në dhunë në Partinë Aleancës për Shqiptarët. Në shtëpinë e kryetarit Arben Taravarit në Gostivar mëngjesin e sotëm është gjetur një plumb. Policia ka shkuar më njëherë në vendin e ngjarjes dhe japin detaje rreth kësaj ndodhie. Sot në ora 9:34, IJ 42 vjeçar nga Gostivari ka raportuar në SPB Tetov se paraderes së hyrjes së shtëpisë AT 50 vjeçar në Gostivar është gjetur një plumb i armës automatike i kalibrit 7.62 mm. Me njëherë pas këtij rasti reagoi sekretari i përgjithshëm i partisë Krenar Loga. Ai në Facebook shkroi se derisa të gjithë po përpiqen të gjejnë rrugën e drejtë e të vërtetë, bën thirrje për maturi e qetësi. Pasi edhe nëse ndahen rrugët, siç tha, këtë ta bëjmë si njerëz të civilizuar e familjar. Dënojmë çfarë do lloj akti dhune shfaqur nga kushdo, ashtu siç e dënojmë sot aktin qyqar që ka ndodhur ndaj bashkëpartiakut ton Arben Taravari. Dhuna nuk është zgjidhje, organet policore le ta zbardhin rastin dhe fajtorët të dalin para drejtësisë. Mbrëmjen e së dielës u sulmua fizikisht edhe drejtori i Agjencisë për Menaxhim me Pronat e Konfiskuara Driton e Biu. Sipas tij sulmuesi ka qenë Krenar Osmani, udhëheqësi i grupit të Tifo Grupit Ballistët. Nebiu deklaroi se nuk e njeh Osmanin, ndërkaq motivi sipas tij mund të jetë ose për profesionin që ushtron ose për partinë. Ashtu dënoi sulmin e mbrëmshëm fizik nga ana e Krenar Osmanit, ndaj antarëve të Aleancës për Shqiptarët dhe drejtorit Nebiut. Ngjarjet e këtilla janë të patolerueshme dhe kanë për qëllim njëllosjen e subjektit të vetëm politik që mbahet për traditë të vlerave demokratike dhe institucionale. Juvejmë thirje antarëve të denjë të Aleancës për Shqiptarët që të përmbahen në këto ditë vendimtare dhe të mos bien prej personave që ja duan të keqen shtëpisë tonë të madhe dhe të pastër. Për ndryshe gjithçka nisi prej statusit të Taravarit në Facebook, ku kërkoi mbështetjen e kuvendit të partisë që në zgjedhjet e ardhshme ashtu të garojë së bashku me opozitën shqiptare. Mirë po kjo nuk i pëlqeu ish kryetarit Ziadin Selës, përmes një reagimi të tij po ashtu në Facebook, veprimin e Taravarit e quajti akt qyqar, që dëmton në rënd linjat ideologjike të AS-s. Zyrtarët tjerë të partisë për të treguar se në cilën an pozicionohen, shpërndanin statusin e Taravarit apo Selës. Ky e fundit në një preskonferencë që mbajti të dielën në mbrëmje, ka thënë se në kuvendin e partisë që pritet të mbahet të shtunën, do ta kërkojë shkarkimin e Taravarit nga posti i kryetarit. Ndërkaq 19 antarë të përbërjes së fundit të Akademisë së Aleancës për Shqiptarët kanë publikuar një deklaratë për krahjeje për kryetarin Taravari.